Fjala e Zotit ju vjen në ndihmë besimtarve musliman në Tiranë. Kanë mësuar për ndarjen nga jeta e klerikut Fethullah Gülen dhe thonë se nuk duan të merren me politik. Po, që se ka qenë gjenet, Zotit ta qenë gjenet. Allahu e din, nuk merren me politik. Merren thjesht vetëm me xhamin, me Zotin. Kryejnë ritet e tyre fetare në xhamin e Namazgjas në qendër të Tiranës, e cila prej vitesh mbeti peng i përplasjeve mes komunitetit musliman shqiptar dhe Turqisë financuese, që e akuzon për lidhje me klerikun Gülen, e kur dalin ja njohin Merita dhe presidentit turk Erdogan. Ne kemi punën tona në Shqipëri, harmonia e feve shqiptare e shembul për të marrë, dhe po ta mbajmë këtë kështu si qështë, ne jemi më të mirët në botë. Të shumë të ishin besimtarët që faljen e drekës e kuve në xhamin e Tembeut, simbol të kryeqytetit. Një objekt kulti rikonstruktuar me fondet e Ankaras, e cila sa herë jepet rasti, i përsërit Tiranë zyrtare kërkesën për të marrë masa ndaj atyre që i quan strukturat të feto në vendin tonë. Por për besimtarët, këto ndesi nuk kanë rëndësi, aq më pak kur dikush largohet nga kjo botë. Këna me të pasë, ne kemi Kuranin, gudhur fyzin tonë, fjane Zotit, s'kemi në njerivës, vjene dhe do ikin. Ato janë punët e Zotit, ideja i. Së se kam në një komend se nuk i ndjek shumë, është më shumë çështje politike se sa fetare. Kleriku musliman turk Fethullah Gülen, për të cilin Ankaraja thot se ishte organizatori grushtit të shtetit të dështuar të vitit 2016, ndërroi jetë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Lajmi i qarkulloi dhe mes besimtarësh në Tiranë, por pa trazuar përditshmërinë e tyre.